Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi këtë fillimjavë përsëri në emisionin Pa Filtra. Unë jam Artur Nura në NTV Televizion. Sot do të sjellim dy elementë të rëndësishëm të jetës publike. Do të flasim për punën e bashkisë së kryeqytetit dhe për problematikat në pjesën e dytë që asin qytetarët në proceset gjyqësore me avokatin Pretre. Kam kënaqësinë të bëj me dije që i lidhur me mua drejt për drejt është zoti Andi Seferi, nën kryetari bashkisë Tiranë. Zoti Seferi, faleminderit që jeni me mua. Faleminderit ju, zoti Artur, për ftesën. Është kënaqësi. Në fakt, unë si gazetar më është dashur edhe në studio të tjera të ju shoh gjithmonë në krye të detyrave. Pavarësisht se nuk jeni si disa që kanë talent edhe dalin shumë. Po ju kur dilni, dilni për sjell lajmin. Faleminderit. Është mundohemi të bëjmë detyrën sa më mirë të jetë mundur në funksion të problematikave që qytetarët i adresojnë Bashkisë Tiranë. Drejt, dhe janë padyshim të shumta kërkesat dhe adresimet e qytetarëve. Por unë sot do dua ta filloj bisedën me ju në raport me një vend strategjik siç është Italia, që është një ndër vendet partner kryesor komercial, kulturor, politik për Shqipërinë. Për Bashkinë e Tiranës, a është edhe një partner strategjik dhe a kemi marrëdhënie dinamike me Simotrat dhe me Italinë? Patjetër. Italia është një pjesë përbërëse kryesore e punës marrëdhënieve që Bashkia Tiranë ka hapë me vendet e jo vetëm thjesht vendet kufitare, por edhe me vendet europiane, duke ju referuar jo vetëm thjesht historisë në të kaluarën, por edhe t'i themi ati ndërveprimi që popujt tanë kanë pasur, asaj miqësie që popujt tanë kanë pasur, absolutisht është një detyrë, t'i themi, institucioneve shqiptare dhe bashkisë për të vënë në shina institucionale këto miqësi, këto lloj marrëdhënies, qoftë biznesi, qoftë kulturore, në mënyrë që të në funksion të afrimit të dy popujve tanë për të bashkëpunuar dhe bashkënduar hapat e tyre. Për të patur sinergjinë e dur që është e nevojshme për zhvillimin e Shqipërisë, po pse jo, edhe të Italisë, sepse tash kemi një dinamik shumë të madhe në Shqipëri. Absolutisht, po është shumë e vërtetë kjo. Dhe për këtë arsye, aq më tepër që ti themi tradicionalisht edhe para viteve 90, realiteti shqiptar ka qenë shumë i fokusuar nga i italian, nga kultura italiane, nga historia italiane, dhe për këtë arsye vazhdon kjo inerci përsa e përket popujve, ndërsa institucionalisht... Shëmbulli më human, zoti Seferi, më lejoni t'ja u them se ju njohë për vite. Shëmbulli më human jeni ju i kësaj kulture italo-shqiptare të para viteve 90. Kryetari i bashkisë zoti Erjon Velie ka thënë për Radio Radikale që italishtin e ka mësuar ndërsa ishte kryetar bashkie duke pritur delegacionet. Kurse ju e dini që para viteve 90, kështu që është shembull mjaft dinamik. Më falenderoj. Por përsa i përket pjesës së vendosjes së marrëdhënieve, vendosjes së urave të bashkëpunimit, ka qenë në fokus Bashkisë Tiranë përsa i përket rajonet, bashkitë dhe qytetet e ndryshme të Italisë. Pikërisht kjo gjë është bërë në një mënyrë shumë konstante, në një mënyrë të mirë programuar, por nga ana tjetër në një mënyrë duke qënë se Tirana tani më është një kryeqytet, është një kryeqytet i hapur për shumë nacionalitetet të ndryshme, por është një kryeqytet i hapur për shumë bashkëpunime me temat të veçanta, bashkëpunime të cilët vinë me indicje nga problematikat që kanë këto vënde. Dhe si rezultat edhe me Italinë dhe me qytetet të ndryshme të Italisë, ka një super bashkëpunim për probleme që ndoshta nuk i ngjan njëra tjetrës, specifike, por që në fundit përbëjnë atë urën lidhse historike, atë urën lidhse të themi të vlerave, të përbashta që kemi të miqësisë që ndajmë. Unë isha prezent në një takim që ju, si Bashki e Tiranës, bët me Progjita, që është kryeqyteti i kulturës italiane, dhe ju si kryeqyteti i rinori i Europës. Si kjo
një, ju, përsa unë e ndoqja si gazetar, është fillimi i një bënjakëzimi. A ka shumë bashkia e Tiranës të ngjashme dhe më të evoluara se kjo? Pa tjetër, unë doja të nëmizoja vitin 2022, i cili, si që dje tani më, është viti i Europian i Rinis, i, që Tirana është zgjedhur kryeqyteti Europian i Rinis. Kjo hapi një pafundësisht mundësi bashkëpunimesh me edhe me vendet e tjera, por tani referohemi Italisë. Bashkëpunimet të cilat qoftë duke u nisur nga grupe rinore, nga shoqata, asociacione, apo duke u nisur edhe nga, ti themi, universitete, por universitetet të cilat ishin të lidhura me punën e qyteteve dhe të bashkive që ndodheshin, u bëhe mundur vazhdimësi, u bëhe mundur që të vazhdoje ti themi, kjo traditë e bukur që ishte. Por, nga ana tjetër, që në vitin 2015, kur bashkë me kryetarin Velia kemi ardhur në drejtimin e punëve të këtij qyteti, një pjesë e pandar kanë qenë edhe binjakëzime me vendet të ndryshme të Italisë, po të cilat i japin shumë vlerë, si nga pikpamja eksperiencave, ndryshimit e shkëmbimit e eksperiencave institucionale për problemet veçanta, por nga ana tjetër japin dhe vlerë, të themi, më tejshmërisë kulturës qoftë shqiptare, qoftë italiane. Pikërisht në këtë vit, neve, sepse vit i rinis është konceptuar që krahas bashkëpunimeve, projekteve, krahas shkëmbimeve të eksperiencave, të ishte dhe java e kulturës së çdo shteti europian. Dhe ishte dhe java e kulturës italiane, e cila kaloi me rreth 55 aktivitete të ndryshme që u bën, të organizuara, mirë organizuara dhe nga ambasada italiane që ambasada e Institutit Italian i Kulturës ICE janë njësër institucionet prezente. Exact. Pra, edhe kjo ishte pjesë, ishte një shtytje më e madhe, por nga ana tjetër është shumë e rëndësishme të nënvizojmë atë ndërthurje, atë bashkëpunim me qytete dhe me regjone të Italisë në shumë fusha. Pra, binjakëzimi tani më, ose një marrëveshje specifike për marrëdhënie specifike, është pjesë e punës bashkisë. Unë do doja të nënvizoja edhe një fakt tjetër shumë domethënës për ne shqiptarët. Pafundësisht janë të gjithë këto marrëdhënie shkëmbimi edhe me trojet arbëreshe që ndodhen në Itali. Atë një urë shumë e rëndësishme. Një urë lise, arbëreshet janë një urë lise shumë e rëndësishme e historisë e dy kombeve edhe e dy shteteve. Exact. Dhe pikërisht edhe kjo ka qenë një nga fokuset e punës tonë përsa i përket krijimit të këtyre urave të bashkëpunimit, sepse realisht kuptojmë që nga të dyja krahët e Adriatikut kemi gjëra të përbashkëta, kemi një pjesë të historisë tonë dhe gjithmonë më tepër i bëjmë çështë mundur që kjo histori të jo vetëm të shkruhet, po të mund të përcillet në brezat, sepse realisht është një vlerë që populli në traditën e 500 vjeçare më përpara që ka pasur që nga koha e Skënderbeut, ta trashëgoj në brezat e rinis. Ta forcoj, shumë drejt. Zoti Seferi, ne jemi kryeqyteti i rinisë europiane dhe sigurisht problemet nuk mungojnë në Shqipëri për rinin. Vazhdimisht jemi detyruar të raportojmë për të rinj që vendosin të studiojnë jashtë edhe të punojnë jashtë. Cila është strategjia e bashkisë që ti motivojmë të rinjt për startupe, për punë, për shkollë këtu, që të mos ikin. Si, prandaj jemi edhe rini, do më thënë, krye qyteti i Shqipërisë. Po, është një pyetje shumë e vënd, zotë Artur, por ajo që unë do doja ndaja me ju është që në kryet herës, pra që në vitin 2015, një nga kolonat kryesore të punës së bashkisë ishte rinia. Kur them kolon, nuk ishte vetëm thjesht fokus për të quar më tej ecurinë e tyre, por them kolon për faktin sepse një mbështetje e plot që u bë
punës bashkisë pikërisht duke pas elementin e rinis brënda. Pra duke e bërë koshient për fatet e këti qyteti, duke e përfshirë, duke i involvuar në çdo politik, duke i involvuar në çdo strategji bërje dhe duke e bërë pjesë të skuadrës. Pra në kjo këmbështrim do thoja që këtu ka filluar ajo qasja e parë për të qenë sa më pranë dhe për të bërë pjesë të ndryshimit Tiranës nëpërmjet që Tirana të ndryshojë nëpërmjet rinisë. Ju para emisionit më bëtë me dije që çdo individ apo i ri mund të bëjë pjesë në projektet që ofron bashkia, pra mund të propozoj një projekt. Cila është rruga për gjithë ata që na ndjekin? Patjetër, jo, kurse për sa i përket pa fund morisë start-upeve që Bashkia Tiranë nëpërmjet drejtorive, agjensive të saj, por drejtorisë çështjeve sociale ka promovuar, është pjesa e start-upeve duke filluar çështë nga aktivitetet që mund të zhvilloj një i ri ose e re, duke marrë grande drejt një profesioni, nga ana tjetër, orientimi që bëhet drejt tregut punës është një ndihmë shumë e madhe. Të ri drejt një profesioni ka qenë një tjetër startup që ka funksionuar shumë mirë përsa i përket panajireve të ndryshme ku ngjizja midis njohurive që studentët të rinia merë në universitete dhe të shkojnë në kahun e duhur të tregut të punës. Kjo ka qenë një ndihmë e madhe, për këtë arsye ne kemi hapur zyrën e këshillimit karrierës që është, por ngjizja dhe orientimi fillon më herët, fillon gjatë shkollës, gjatë universitetit, ku Bashkia Tiranë është e hapur për të gjithë studentët që duan të zhvillojnë praktikat mësimore universitare, gjë e cila i bën i pajis me një praktik gjatë viteve të që ato ndjekin universitetit. Një element tjetër që besoj ka vlerë për, po themi, jo thjesht PR-in e kryeqytetit, por dhe për dinamizmin ekonomik që ofron qyteti, unë shoh në vazhdimësi kryetarin e bashkisë Zotin Velije, cili jep shtetësi. A kemi shifra të dhona për sa qytetar, jo shqiptar, janë bërë shtetas të vendit tonë, dhe cila është strategia që përfiton Tirana nga kjo? Jo, unë do të bëja vetëm një korrigjim, sepse i vetmi institucion që jep shtetësit është Presidenti i Republikës. Si pas ligjet të ndryshuar, pranë bashkisëve, pranë njësive vendore, bëhet betimi i shtetasve të cilat marrin në shtetësi shqiptare. Për më tej për të regjistruar. Pra është më një pjesë institucionale e marrjes së nënshtetësisë. Pra nuk jemi ne që vendosim për nënshtetësinë, por që të quhet e plot, bëhet edhe betimi pranë kryetarit të bashkisë së zonës ku personi që ka marrë nënshtetësinë do të jetojë. Okej, faleminderit për korrigjimin, se sigurisht ne nuk i dim gjitha, lexojmë atë që na del në sy dhe duhet mësuar dhe edhe këto koncepte juridike. Do të falenderoja ju sepse është e vërtet ajo që shikojnë njerëzit që duke bërë betimin për para kryetarit të bashkisë, kryojt ideja se kryetarit të bashkisë jep në shtetësit. Ashtu është kryuar ideja, kështu që është rasti i parë që ju po e bëni me dije besoj në informacionin tim dhe vlen për opinionin publik. Po, kemi shifra për shtetasit që u kemi dhënë, kam bërë betimin në bashki? Atëhere, kjo është një praktik që ka filluar prej shumë muajsh, eksakt nuk mund të them, por fakti që çdo herë bëhen mbi 20-30 betime, do të thotë që ka orientim për të marrë se shtetësive drejt shtetësisë shqiptare. Janë këta investitorë, qytetarë të zakonshëm, apo nuk ka, po themi, një strategji? Mjafton që zbatojnë ligjet e shtetit shqiptar. E para punës, fakti që Presidenti i Republikës vendos të japi të dekretojë në shtetësinë mbasi kanë kaluar nëpër ato filtrat e tyre institucional për sa i përket qoftë aspektit të investimit, qoftë aspektit të sjelljes së tyre
korrekte, një person i cili kërkon të marrë në shtetësin pa tjetër që o investon, o studion, o punon, pra në një farë mënyre ka një lidhje me këtë vend, me Shqipërinë. Edhe fletë gjuhën Shqipe, është detyrim që ne Shqiptarët e dim për të gjitha ata që kanë kërkuar dhe kanë jetuar në vendet e Europës, gjuha e vendit është kriter bazë. Të janë të gjitha pastaj halka institucionale që Presidenca e Republikës mund ta përgjigjet më konkretisht. Po patjetër që po flasim. Pavarësisht dimensionit të huajve të shtetësisë, një dimension tjetër në këndvështrimin tim profesional e lidh me kryeqytetin. Turizmi. Edhe sot, në fund të tetorit, kam përshtypjen edhe nëntori, edhe 10-tori, mjafton të dalësh në qendër të Tiranës dhe shef grupe, dhe jo pak, turistësh të huaj, pjesa më e madhe europian. Gjatë verës kishte edhe nga vende jo europiane. Si është strategjia dhe a kemi përfituar nga ky dinamizëm? Falenderoj për pyetjen, sepse është një pyetje shumë një pyetje e cila nuk mund të dalësh kollaj nga kjo pyetje për faktin sepse tani më turizmi në Tiranë ka marrë një tjetër dimension. Kjo është një punë e cila nuk mund të ishte bërë vetëm në segmente të caktuara për të arritur këtë rezultat. Por është një punë totale, është një punë që ndërthuret në 360 gradë me jetën, që do të thotë që nga infrastruktura e investuar në njësitë rurale, sepse unë do doja ta hapja pak më tepër temën, pa jo vetëm në Tiranë, por në të gjitha njësitë. Për njësitë administrative rurale, pra për atë gjithçka që Tirana ofron. Ofron një turizëm Break City, pra të themi një fundjavë, një weekend, ku fakti që 105 fluturime në ditë që janë është një resurse goxha e madhe për turizmin e Tiranës, pra ofron një fundjavë ku nëpërmjet qëndrimit në qendër ose lëvizjes afër periferisë kalohet shumë mirë në restorantet, ne kemi pikat tona fokale, pazari i ri, bloku, sheshi, bulevardi i ri, pjesa e liçenit, universitetit, pra janë të gjitha këto pole të brendshme të Tiranës, ta quajmë të Tiranës urbane, dhe nga ana tjetër Tirana të ofron në pjesën e një turizmi në zonat rurale, se Tirana është 1/3 e gjithë Shqipërisë tashmë. 1/3 e gjithë Shqipërisë. Pra mund të Tirana ofron një turizëm duke filluar që është nga agroturizmi, që është nga turizmi gjelbërt, turizmi aventurës, turizmi kulturës, turizmi i bukurive natyrore dhe mbi gjitha i sporteve. Ju më të saktë thatë që Tirana është kryeqyteti i rinisë, por ajo që neve po mundohemi dhe themi se është e zauruar që vitin tjetër, tani jemi në finalen, vitin tjetër Tirana do të jetë kryeqyteti europian i sportit. Pra, pikërisht nga gjithë kjo infrastrukturë bën të mundur që të jetë një qytet kaq atrent. Po. Mua, unë ju ndjek faqen tuaj, nuk e di e bëni vetë apo me grup pune dhe ju komplimentoj në Facebook edhe në Instagram dhe shoh që ju zakonisht keni aktivitete në zonat rurale. Është kjo një zgjedhje e jotja apo është kompetent që të është ngarkuar nga bashkia për të mbuluar këtë territor? Jo, atëherë përsa i përket pjesës zonave rurale, gjithse cili jep kontributin e vet institucional, unë ndoshta më i fokusuar si detyrë, por dhe pastaj është diçka, është një pasion që besoj është një pasion që e bashkëndaj me pjesën më të mirë qytetarëve të Tiranës, sepse realisht kjo Tiranë, këto njësi rurale, por jo vetëm, fshehin thesare midis tyre, ndërmjet tyre. Fshehin thesare që në të qenë si një qytetar i thjesht ndoshta nuk e pasur mundësi të zbuloje, të shikoje, por fakti që mëson historitë e këtyre njësive administrative, mëson bukuritë e natyrës të fshehura mes natyrës, vlerat që kanë përsa i përket qoftë të kulturave,
kulturës, qoftë përsa i përket artizanatit që ka në këto zona, i vetë misionim që i ven vetës dhe institucionit është që të mund të promovosh sa më fort dhe sa më shumë tjetë e mundur. Sepse realisht, në funksion dhe asaj që thash, mundësit janë. Janë për faktin sepse pjesa infrastruktura rrugore është shumë, po shumë, nuk ka krahasim me atë që është përmisuar. Ju japë realitetin e Zallë Bastare. Zallë Bastare një njësi e cila një ish komun, njësi e cila nuk arrije jasë me foristrat, me makinit lartë të themi, tani është një njësi super mrekulli që është aksesueshme edhe me një makinë, me një vetur normale si që kemi të gjithë. Nga ana tjetër, jo vetëm që këtyre njësive që u hapën mbas reformës territoriale dhe u bënd të menaxhueshme nga Bashkia e Tiranës, u ofrohet e është rritur cilësia e jetës nëpërmjet shërbimeve që u bënd të mundura të kenë, t'i shtohen dhe t'i jepen në momentin e duhur, por nga ana tjetër, këto njësi, jo vetëm produktet që i shesin në Tiranë dhe i është krijuar infrastruktura për t'u shitur nëpërmjet tregjeve, nëpërmjet pikave, por këtyre njësive i është rritur shumë edhe vlera e pronës. Pra, tani më ne gjithë secili që në një fundjavë del një herë në një njësi, një herë në një tjetër, herë Zallë Bastare, herë Krapi, herë në Shëngjergj, gjëja para që fillojnë pyesin, shiko po sikur të kishim këtu një shtëpi, sikur të kishim këtu gjë që do të thotë është pikërisht një vlerë, por është dhe një pasuri për banorët e atyre zonave. Pa dyshim. Ne jemi në tetor, zoti Seferi, po vjen nëntori, që është nëntori i festave kombëtare. Kemi në strategjinë e bashkisë tashmë organizime, sepse ju bëni organizime në mënyrë konstante, po këto janë veçanta besoj. Përsa i përket pjesës organizimeve, si që juve e thate më përpara, Tirana u këthyre dhe është këthyre në një qytet ku gjdo dit nuk mbyllet pa 10 aktivitete. Pra në të gjithë teritorin e Tiranës urbane, por edhe të njësive rurale, zhvillohen për dit aktivitete, promovime, qoftë nga pikpamja produkteve, qoftë agroturizmeve, qoftë historike, e pa tjetër nëndori, fundet tëtorit, nëndori, tëtorit, pra janë këto muaj që përkojnë edhe me datën e shlirimit të Shqipërisë, të gjitha këto njësi në i farë mënyre janë të lidhur historikisht edhe me të shlirimin e tyret, por pa tjetër edhe me aktivitetet e fund vitit, festën e flamurit, apo vitin e ri, ose janë këto momente ka që ti themi të dashura për qytetin e Tiranës, e bëjnë qytetin shumë të ngrohtë, shumë të hapur, e bëjnë qytetin shumë më mikpritës, dhe gjëja më e bukur është kur kjo mikpritje ofrohet nga të tërë. Nga të tërë do të thotë nga njësitë rurale, nga njësitë e Tiranës dhe nga fermerët nëpërmjet produkteve tyre, dhe në përmjet panajireve të ndryshme që hapen pikërisht për promovimin e produkteve, promovimin e vlerave që këto njësi mbartën. Zoti Seferi, unë kam një merak edhe duhet pyes. Ne kemi qënë dhe në vitet 90, unë, ju dhe gjithë ne, kemi qënë 330.000 banorë në Tiranë. Jemi besoj ke 1 milion që. A ka në bashkinë të Tiranës një strategji konservatore, në sensin për të ruajtur traditën Tiranëse, për të ruajtur kulturën Tiranëse, objektet historike të Tiranëse vjetër edhe kësaj të re. Kemi një strategji në bashki për të ruajtur këtë pjesë të memorjes tonë, kur themi tonë, timen, tuajën, por dhe shumë tjerëve. Pa tjetër, fakti, që kur juve referojnë i Tiranës e bërni nga A në O, do të thotë që kuptohet pyetja që po, i drejtohet komunitetit Tiranës. Pa tjetër, një nga hapat gjigant që u ndërmarr është pikërisht kriimi i muzeumit të qytetit Tiranës. Pra, ashtu si kurse ju keni qenë në DNI, pra, në gjithë media, marjen e godinës toptanve, pikërisht për ta përshtatur
për ta përshtatur për muzeum të qytetit, të krye qytetit ton. Pjesa e ruajtjes vlerave, fakti i pazarit, sepse duhet të bëjmë një kompromis për sa i përket pjesës së ruajtjes vlerash. Pra, në momentin e ridimensionimin e Tiranës, për zonat të cilat janë zhvilluar pa prekur ato vlera bazë të themit të Tiranës, vlerat historike pra. Vlerat historike. Pra ato patjetër që janë marrë në mbrojtje, janë marrë në konsiderat për të gjitha politike. Por nga ana tjetër, ka dhe një diçka që duam të do doja të nënvizoja që pikërisht për ruajtjen e këtyre zonave historike është edhe Instituti Trashëgimisë Kulturore, pra që ai që merret me pjesën e është në varësi të bashkisë ky institut? Jo, nuk është në bashki, nuk është në varësi të bashkisë, që merret me bllokimin e këtyre zonave. Por se në bashkinë tuaj ju në mur e keni gjithë historinë e kësaj bashkie, por nuk mjafton sipas meje, duhet ruajtur edhe jashtë bashkisë. Patjetër. Edhe ne pra gjithmonë orientohemi dhe mundohemi që sa më të jemi sa më koherent si me zhvillimin, por edhe me ruajtjen e vlerave të qytetit. Fakti i ribërjes së pazarit të ri, fakti dhe i shumë pikave të tjera në Tiranë, pikërisht tregon që duam t'i ruajmë këto pika, duam t'i mbajmë, por historia e përkthyer në godin e cila nuk qëndron, pra nuk mund të quajmë një ndërtim qelpiçi, i themi siç kanë qenë bërë atëherë. Por për këtë arsye mundohemi që të jemi sa më koherent me hecjen tonë, por nga ana tjetër duke mbajtur dhe duke ruajtur vlerat. Drejt. Zoti Seferi, unë besoj që do ishte me vlerë të ktheheshim një argument i kaluar që është turizmi, por që nga pikpamja e lajmit përbën vlerë. Unë kam parë aeroportin e Rinasit që është i gjithë Shqipërisë, por themeltar për Tiranën, është zgjeruar. Shoh dinamik lëvizjes avionës. Kemi shifra për këtë dinamizëm që është motor i rëndësishëm ekonomik, jo vetëm për Tiranën, por gjithë Shqipërinë, por në varësi Tiranës është. Une e cëka pak më përpara duke e folur që pjesa e aeroportit është një nga portat hyrëse më fluks sielëse. Neve e pame edhe gjatë ndeshjes ndërkombëtare që u bësë si aeroporti u kthye në një qendër të turizmit hyrës, ti themi, në Shqipëri. Po tjetër. Pa llogaritur pastaj itineraret toksore, kufi toksor, të cilët edhe ato janë. Por gjëja më e bukur është sepse kushdo i huaj që vjen në Tiranë, që vjen në Shqipëri, e len atë ditën e fundit ose dy ditët e fundit për të parë Tiranën. Dhe si rezultati kësaj, një prezencë super e shtuar ka qenë ky vit në edhe në qytetin e Tiranës, por edhe në të gjithë Shqipërinë. Unë thash që janë rreth 105 fluturime në ditë kanë qenë dhe janë mbi 45 destinacione, të cilat realisht përbëjnë një bazë shumë të madhe të turizmit. Drejt. Pyetja e fundit, zoti Seferi, ju sa u bë që po punoni me, po themi, në krah të zotit Veliaj dhe do jeni edhe në garën elektorale në krah të zotit Veliaj? Atëherë për sa i përket qenies pjesë e skuadrës kryetarit Velia, të cilën unë kam shpreh atë konsideratën time për vlerësimin që ai më bëri duke më marr pjesë të skuadrës që është në vitin 2015, pra që në zgjedhjet para vitit 2015 që u bën. Personalisht e vlerësoj si një nderë që mu bë për sa i përket qenies në krah të kryetarit Viliaj për të rregulluar, për të çuar më përpara Tiranën gjatë këtyre viteve.
Jam i lumtur që kam mundur të kontriboj me njohuritë mia, me fuqinë time, me gjithçka që kam pasur në dorë për të qenë pjesë e kësaj skuadre që i ndryshoi fytyrën Tiranës, ndryshoi pamjen Tiranës, i ndryshoi qasjen Tiranës. Për sa i përket ardhshmërisë, jam vazhdoj ta them, jam shumë i lumtur që kam do jesh në krah, pra, në betejën elektorale. Por, si që është Erjon Velia, por nuk e shikoj në qovë se do t'jem pjesë apo jo e kësaj skuadre. Pra nuk e shikoj këtu atë, jam i bindur që edhe po t'jem, edhe po mos t'jem, njësoj zëri im do dëgjohet, pra pak rëndësi ka, njësoj opinioni im do merret. Dhe si që thash, jam shumë i lumtur që kam një mikse ai. Drejt. Vetëm mos harojmë që kemi një betejë jo të lehtë politike për zgjedhjet e ardhshme, për shkak edhe të konsumit që pushteti i jep partisë që përfaqëson zoti Veliaj dhe sigurisht edhe problematikave që pavarësisht të tërës janë, apo jo? Patjetër, por nga ajo që besoj që qytetarët e Tiranës duke filtruar, sepse ka dhe një element shumë të ka një element të këndshëm që tani më qytetarët e Tiranës nuk bëjnë më krahasime me vitin 2014, kur ishte epoka gjumit, po e bëjnë me vitin 2021. Gjë që neve na vjen shumë më tepër para përgjegjësisë, duke na arritur atë kërkesën e llogarisë brenda institucioneve, brenda skuadrave tona, për të qenë në atë lartësinë që qytetarët e Tiranës, që të janë shumë bindur, do din ta vlerësojnë, do din ta nëpërmjet punëve të bëra do din ta përkthejnë në një mbështetje edhe të mëtejshme për sa i përket ecurisë Tiranës. Ju falenderoj zoti Seferi për intervistën, e di që jeni nga zyra juaj, e njoh zyrën tuaj dhe e di që pas intervistës do shkoni në takime tjera pune. Faleminderit edhe një herë që gjetët kohën. Të falenderoj shumë edhe e vlerësoj shumë këtë intervistë, ju mbi të gjitha për faktin e realizmit që jepni në këto intervista që bëni. Kënaqësi. Punë të mbarë. Mos u largoni nga NTV Televizion të nderuar teleshikues. Pas spoteve publicitare, problematika në institucionet e gjyqësorit. Drejtësi e vonuar është drejtësi e munguar. Ne shtrojmë pyetjen. Avokati Edmond Petraj do të na japë përgjigjen, vjen direkt nga gjykatat. Mos u largoni. Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi në pjesën e dytë të emisionit Pa Filtra në NTV Televizion. Siç ju paralajmëruam, do të flasim për sistemin e drejtësisë. Drejtësi e vonuar dhe drejtësi e munguar, kjo është pyetja që shtrojmë sot. Dhe përgjigjen padyshim nuk mund t'ja japim ne, që nuk kemi të bëjmë drejt për drejt me sistemin e drejtësisë, por avokat Edmond Petraj në studio. Faleminderit që jeni me mua. Mirëse u gjeta, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Zoti Petraj, ne flasim për reformën në sistemin e drejtësisë, kostot e mëdha që ajo po sjell, mungesat në po themi në skakjerën e sistemit drejtësisë, por flasim shumë pak për kostot që ka sjell kjo. Dhe unë dua të di në punën tuaj si avokat, në të tre shkallët e gjyqësorit, funksionon, cilat janë problematikat e mos e te zgjatjes së proceseve, të paktën në eksperiencën time si gazetar, kam parë edhe procese që kanë shkuar mbi 10 vjet për një dhomë të vogël. Kjo është një temë shumë interesante dhe aq më tepër që reforma drejtësi ka kaluar edhe pritshmërit, të cilat ndodhemi në një situatë jo të mirë për sa i përket asaj të cilët ne donim të kishim. Erdhi një si një domosdoshmëri kjo pjesa e reformës dhe updetimi i sistemit i cili kishte nevojë, por e kam shprehur shpesh që në tre shtylla nuk futet kollaj dora. Patjetër. Në shëndetësi, më thjesht në shëndetësi, arsim dhe në drejtësi. Janë tre shtyllat të cilët duhet pasur shumë kujdes kur futet dora për ndryshime dhe zhvillime të reja. Tani flasim për
proceset dhe për drejtësinë e tyre. Që erdhën. Drejtësia munguar e quajtë. Ideja është që në çështjet penale nuk ka zvarritje. Që do të thotë që sepse zhvillohen më shpejt sepse janë afatet në bazë të kodit të procedurës e të tjera e të tjera. Ndërsa për sa i përket pjesës edhe pjesa administrative nuk është shumë e vonuar, por pjesa që është një ngërç total është pjesa e civileve, civile tregtare e të tjera. Pra i qytetarëve, drejt për drejt. Pra është që prekin direkt qytetarët. Kjo është divorci, pronësia, shkëmbimet në tregti, këto gjëra apo jo? Pikërisht pra. Këto zgjasin dhe zgjasin pafund. Për shembull që një proces në civile tani ka filluar që po lëvizin pak, por deri tani situata është shumë e kolapsuar, ka mangësi kapacitetesh, gjyqtarët mungojnë, ka gjyqtarë të cilët janë në proces dhe janë larguar nga sistemi dhe ato dosje... Dhe stopohet procesi. Stopohet procesi dhe ato dosje duhet të rishortohen, pasi bën dorëzimin duhet të rishortohen dhe të kalojnë në gjyqtarë të tjerë. Ndoshta i bje fati, si që më ka rënë mua, për shumëll, me mja dy subjekte të cilat janë ndruar 4 gjyqtarë dhe tani jemi të kej 5-ti. Me fjalë, ideja... Kjo subjekt dhe kjo proces, nga 4 gjyqtarë të kej 5-ti, sa ka zgjatur? Dhe t'jemi konkret. 2 vjet e gjysë, 3 vjet. Edhe nuk është mbyllur? Ska përfunduar, jemi në fazën e... e seancës përgatitore akoma. Si pas jush me eksperiencën e gjatë që keni si, po themi, avokat, pse në të dy segmentet e tjera është më funksionale, pra penalja dhe administrativja, dhe këtu ka halegjin, ke qytetarët, se term që i mamësuat ju, halegjin, është i gjatë procesi dhe nuk ka zgjidhje. Pjesa e civiles është një pjesë të cilën është krejt e ndryshme nga pjesa penale dhe pjesa civile, flasë si çështje. Çështja civile kërkon shqyrtim të thellë gjyqësor. Po. Jo se dhe këto nuk kërkojnë, por fokusimi i konfliktit të qytetarëve, të cilët kanë me njëri tjetrin në ndarje prone, rivendosje në afat, dëm shpërblim, e të tjera që ka një mori pa fund kërkesash në gjykatën e Tiranës dhe sidomos të pjesa civile apo civile tregtare e të tjera. Këto janë procese që kërkojnë më shumë kohë në këtë. Por me procedurën e re, në qoftë se do kishim një sistem normal, nuk do të zgjaste më shumë se një vit një proces civil. Ne ndodhemi në kolapsin atë siç e u preka dhe pak më përpara, jemi në momentin e pjesës së lëvizjes së gjyqtarëve, transferimit të gjyqtarëve e të tjera të tjera. Tani po zvendësohen avash të gjitha këto kapacitete, të cilat dhe vendet vakante që ngelën bosh. Por përsëri ritmi është shumë i ulët. Tani, më fal, kjo do të thotë që për arsye të organizimit, qytetari po zgjat një proces. Kjo duhet të ishte marrë parasysh nga vetë ata të cilët e filluan këtë proces. Pra politika. Vetë politika që e nisi apo mënyrën se si filluan ta organizonin, se kishte edhe forma tjera. Shumë e thjesht, mos kaloje ky ngërçi. Kemi prekur në një moment të caktuar në kuadrin e mendim propozimeve, analizave të tjera, kemi qenë si pjesë e ftuar në panelin e seminaret, panelet e ndryshme të organizuar në kuvent të Komisionit Ligjeve dhe ishë një hapje e gjërë nga grupet e interesit që t'jepin mendim propozimet. Ka qenë viti 2014 dhe pjesa me të cilën unë jam kapur, ka qenë pjesa e... A i keni marë parasysht kostot dhe vonesat, sepse në qoftë se do të ecim me këtë procedurë, të re, pra, ja u kam thënë që reforma. Kjo do të shkojë 10 vjet, 15 vjet, ndoshta edhe 20 vjet. Dhe pjesa tjetër është që të hiqet kjo pjesa e dyshemesë dhe disa filtra të pa ndoshta edhe
të pajustifikueshëm pjesa e shtrirjes për te i kapaciteteve dhe regjimeve që ka kontrolli i pasurisë, sepse këta e bën në një me fjalë bën pa limit, e bën me revolucionarizim. E bën pa limit kërkimin e shpenzimeve, të ardhurave, blerjet e tjera. Aq më tepër sa futën dhe regjimin martesor të bashkëtesës apo e tjera e tjera, i futën në një search të cilin ishte edhe pa e pa denjë me fjalë, sepse në si pasojë e këtyre kërkimeve që ata bënin, askush në një shtet i cili nuk ka pasur kontroll, nuk ka ekzistuar shteti, kemi pasur problematika. Ishte përgjegjësi e shtetit, jo individëve. Dhe ku do gjendeshin ato, pse se ke bërë këtë dokument ashtu, pse se ke arritur të bësh një marrëveshje për këtë të cilën ti nuk e justifikon, etjera, etjera, veprime të cilat, për mendimin tim, e kanë dëmtuar më shumë sistemin e drejtësisë, sepse vet gjyqtar dhe prokuror, të cilët nuk e meritonin të largoheshin nga sistemi, në një moment të caktuar janë gjetur jashtë sistemit, kështu që kjo pjesa koston e paguën Havëgjin, qytetarët. Kjo pjesa e dyshemes, pjesa tjetër që këta vendosën 15 vjet mënyrën që duhet të ishte një aplikant për gjyqtare, prokurora apo për institucionet e larta të drejtësisë. Ideja ishte që dyshemeja ishte shumë e lartë, 15 vjet. Në qoftë se nuk do të ishte kjo, është kërkuar që të hiqej kjo frekuencë dyshemeje, të lejoheshin aplikimet e lira, se mund të ketë edhe persona të tjerë, të cilët janë shumë të zot, ka avokat shumë të zot, ka jurista shumë të zot, të cilët mund të ishte hapur edhe gara për ata, të cilët mund të aplikonin dhe sot sistemi do të ishte më i plot. Nuk do kishim këto ngërçe e të tjera e të tjera. Mirë po, kështu ndodhi. Nuk dëgjon politika. Politika të thret ja bësh mendim, por nuk të dëgjon. Politika dhe shteti një dhëm të ketë ngojë të shqyën. Pa tjetër, dhe juve nuk unë djetë më se mos ju shqyën. Shiko, ideja është jo se nuk unë djem ne. Ne jemi halka e fundit që këta mund të dëgjojnë. Sepse ne konsiderohemi palë me pjesën. Po për kë u bë kjo reformë? Kjo u bë për shoqërinë, për individin, për qytetarët. Kjo u bë për individin, u bë për qytetarët shqiptar, të cilët një padrejtësi e ndodhur për ata në gjatë një procesi që i kishin marrë pronën, i kishin marrë të tjera, të tjera, të tjera, ai të rivendosej në vend drejtësia. Çfarë u fituan nga qytetarët të cilët janë u ka humbur prona? Asnjë. Çfarë fituan ata në këtë pikë? Pra jemi në një ngërç. Kanë humbur kohë, kanë humbur para, i humbën gjithçka, kanë humbur nerva. Me fjalë, edhe sigurisht mund të kenë krijuar dhe probleme në familje. Tre kriteret, nuk kanë darë. Tre kriteret që ishin që duhet të plotësonte një person që kalonte në strukturën e timore, tre kriteret e veçanta që kishin të pasurisë, të përgjegjësisë profesionale e tjera e tjera, nuk kërse u morën me rigorozitet të gjitha elementet të cilët që personi i cili ka dhënë një vendim të gabuar të bëj dhe timi profesional në atë proces, në atë shkallë. Ideja ishte që kjo punë nuk u bë. Për mendimin tim, një pjesë e reformës e shikoj shumë problematike. Ngelet për të parë, për mendimin tim, kjo situatë do të zgjasi, them se do të kapi dhe një 5 vjeçar. Pak të në gjykatën e lartë, dosjet janë me numër ekstravagant të lejuar aty se nuk ka pas proces. Neve i kemi vetë, kemi strukturat e administratës që dhe ligjin dhe rregulloret e brendshme të strukturave të administratës, ne i kemi që mendoj që duhen rishikuar. Për të vetëm arsye, sepse një handicap i vogël shkon drejt procesit gjyqësor. Do të thënë se ka një moment, një çështje e cila mund të zgjidhet brenda për brenda administratës, ata e çojnë drejt një procesi gjyqësor situatën. Mirë po kjo mbivendos çështje edhe për gjërat më të vogla që mund t'i zgjidhë administrata. Vetë administrata. Po të shikosh hipotekën. Po të bëjnë administratën eficiente. Shiko, tani nuk është pjesa ime që të bëjë jetimin. Nga koncepti ligjor. Unë jam shumë i pakënaqur nga kjo. Se në qoftë se doni të dini që nëse ka
persona që e njohin më mirë se si është situata në Shqipëri, merë pyet avokatët. Avokatët janë në të gjithë situatën. Ne e njohim shumë mirë se si funksionon ky shtret. Ka probleme, jemi në reformë si, por ideja është ka gjëra që ata duhet të hapin veshin, të dëgjojnë problematikën dhe gjëra duhet të shqyrtohen, mos të analizohen. Për shembull, kemi një rast, ne do të tregoj një rast që krejt banal, që mund të zgjidhej që në fillim nga vetë hipoteka që ishte në Lushnjë. Ishte një person i cili ishte bërë një mbivendosje te kartela e pasurisë, personi në fjalë Allakate, kalzo këteja, kalzo andeja, me vjonja 7 kalzime penale, ndërko që kjo ishe një çështje shumë e thjesht e vetë hipotekës, të bënde balafaqimin e këtyre dy kartelave të pasuris, të bënde balafaqimin e këtyre dy hartave të reguseve të pasuris, dhe originën e kishte po vetë hipoteka aty. Dhe në këtë moment ajo korrigjoi. Pa të mendosh që kjo situatë ka 9 vjetë, dhe ky person nuk ka sistem. Për shkak unë si gazetar, jo si avokat dhe jo si jurist, kam bërë disa emisione mbi shëndetësi, mbi kërkoj ndjes për lapsus mbi drejtësinë. Kam pasur sekretaren e përgjithshme të Ministrisë së Drejtësisë që e pyeta. Unë flas si gazetar, jo si jurist. Thash, a mund të bëhet një sistem filtrues i gjykatësve, i cili të thotë, nëse ti ke dhënë një vendim të gabuar në shkallën e parë në X gjyqje, ke të kaluar një standard, duhet penalizohesh. Në qoftë se ti ke dhënë vendim të drejtë në shkallën e parë dhe është konfirmuar në të dytën dhe në tretën, të promovohesh. Ka që vështirë është kjo të bëhet? Jo më largë se para një muaj e kemi pasur këtë në bisedë në tonë mes kolegësh edhe mes miqë të cilët jemi një grup interesi brënda kësaj në lidhje me këtë rast, është që ja rregulloret e brendshme të gjykatave. Ka disa vendime unifikuese, është një vendim unifikues, mos gabojmë edhe një gjykatë së lartë, të cilët i pengon këto pjesët e filtrimit profesional. Që unë si qytetar duhet të ankimojmë në ata. Ka hapësira, ligji ka hapësira. Ideja është se në fund fundit një person do të tregoj edhe një rast tjetër se me që e kapëm të si rast si demo, që e kapëm si demonstrash. Tani po të them, një person në shkallë të parë në Pogradec është arrestuar në mënyrë të padrejtë dhe i akuzuar e ngritur dosja në mënyrë të padrejtë nga policia e komisariatit Pogradecit dhe referuar gabim prokurorisë. Prokurori e merr të mirë qenë, e arreston personin, kalon një dalgë rreth një vit brenda ndaluar një mas të ndaluar, masa shtrënguese, siç ishte masa e arrestit në burg, pas asaj lihet me arrest shtëpie dhe vazhdon derisa përfundon çështën apel. Ç'a ndodhi pas kësaj? Në shkallën e parë personi dënohet 5.6 vjet. Kur vete çështja në apel, pasi shqyrtohet në themel e gjithë çështja, deri pa fajsh, se kishim shqyrtim themeli. Nuk mund të ndëshkohet ky oficer policie që ka bërë gabim? Për mendimin tim, në këtë moment, zotëris i bie e drejta të kërkoj dëmshpërblim për burgim pa drejt dhe pengesën. Po, dhe dëmtimi mazhi, pse jo? Dhe të tjera janë në disa elementë. Ndërsa pjesa tjetër e familjes, sepse kur futet një person në burg, të gjithë janë burg, e gjithë familja, jemi në momentin që policia, prokuroria, shkallë e parë, gjykata e shkallës parë, duhet të mbajnë përgjegjësi në këtë rast i cili në fund fundit nuk i dëmton fare ato. Aty dëmtohet shteti. Sepse ato para që ai do të marri nga dëmshpërblimi do t'i paguaj shteti. Është dëmtuar personi, sa do të dëmtim financiar të marri, nuk ja kthen ato vite që ndeti në burg. Familja e këtij personi, është një rast që kam ndjekur vetë. Mamaja e vet i psoi një traumë psikologjike, u operua, vllai tjetër po në një gjendje të tillë depresive dhe ai u operua e të tjera. Po pse mos përgjigjen këta?
në vendimet që po merren dhe në amendimin e ligjit. Unë ta kuptoj, ta kuptoj logjikën. Çdo kush duhet të mbajë përgjegjësi personale për atë, sepse në fund fundit për çfarë bëhet gjë kjo? Përgjegjësi personale ligjore, jo subjektive. Ka një problematik. Avokati e një situatën se çfarë ndodh në komisariatet e policisë. Patjetër. Shpesh herë kemi ngritur zërin, nuk mund të akuzojmë gjithë policinë, por një pjesë e strukturave të policisë ka probleme të rënda. Ka probleme profesionalizmi, ka probleme në mënyrën se si përcillen ato dosje të cilat kapet një person në flagrancë, e ka bërë të modës të punë e flagrancës, me fjalë dhe personi që arrestohet, me fjalë kjo është që ndalohet, nëse arrestimin e bën gjykata, që ndalohet nga policia. Që ndalohet, dhe shkon për mas arresti, e pas i kalon situata që bëhet përfundojnë e tivet, personi duhet të pranoj fajn, të pranoj po e bëra, që të fillojnë rrethonat lehtësuese, sepse ka dhe një defekt shumë madh. Gjykata... Ligjor, do? Le ta themi, defekt ligjor. Ka një defekt shumë madh njërë para punës, njërë prokurori s'ka punë me gjyqtarin në sallë. Që të rrim bashkë të diskutojnë dhe avokatin pret si populli për jashtë. Dhe vjerë, kjo është një pabarazi në proces. Dhe pjesa tjetër është që duhet para dhe kjo pjesa e rregullore se cila ka prokuroria përgjithshme. Ka një rregullore të cilat në qoftë se një prokuror i pushohen X çështje, 2-3 mduket, që i pushohen që i humbet si çështje, kanë edhe pjesën e pikëzimit të tyre. Shumë mirë e bëjnë. Kanë pjesën e pikëzimit. Mirë po, tani çfarë bëjnë? Ka raste dhe dosje që ata si lexojnë fare i regjistron dhe hajde o burra, pa hetuar fare, pa lexuar dosjen, do shkoj dosja për të gjykatës para prak, ta çojmë për gjykim. Gjykatës para prak, edhe pse është më i rëndësishmi procesit, sepse tani nuk vendos më titullari i organit akuzës, po vendos gjyqtari i seancës para prake. Edhe ai ka mangësitë e veta në proces, që është gjyqtari më i rëndësishëm i procesit. Ai është një gjyqtar i cili shqyrton dosjen dhe shikon me intësi që është kjo dosje për të kaluar në shqyrtim gjyqësor dhe të kaloj për gjykim dhe të konsumohet gjykatësi i themelit, apo duhet plotësuar me pretendimet e ngritura e tjera e tjera, që të shikojë. Mirë po, këto kanë sjellë që këtë bashkëpunimin që kanë këta me njëri tjetrin, kanë sjellë që vazhdo radha e tjera e tjera. Dhe gjithmonë paguan hallëxhiu, qytetari. Kjo është, që të themi, me fjallë, unë nuk është se kam në një optimizm, zotë je bëfë në mirë. Po mirë, ta po bëjnë reformën në drejtësi, është një nga reformat më të rëndësishme politike, mbështetur nga Shëba. Po nuk më intereson mua që farë po bëjnë këta. Jo, problemi është që duhet të konsultojnë me ty. Asë emri i shtetë bashkuarën ti je zëdhënësi i hallëxhiut, i qytetarit. Po. Sa çështje kanë ngelë në gjykatë, për shembull, gjykatën e shkallës parë, me këta hallëxhin, në gjykatën e shkallës parë në Durrës, në gjykatën e shkallës parë në Pogradec, ju referuat Pogradecit. Gjithë këta hallëxhi janë taksa pagusit, shiko, janë ata që u japin rrogën këtyre. Shiko, unë një gjë di të them, që nëse nuk ka një institucion, se e ngritën këta institucionin, inspektoriati i lartë, i drejtësisë, këta e ngritën se institucion, por çfarë eficiencë ka institucion? Sa shpejtësi ka institucion në shqyrtimin? Dhe çfarë fiton qytetari nga ai institucion? Asnjë. Nëse penalizohen këto asnjë. Edhe një herë, ai merr mas ndaj prokurorit, por jo të zgjidhë çështjen. Ai nuk e zgjidh dot më çështjen që jo, po duke marr masën e prokurorit, prokurori tjetër duhet mendohet mirë. E do të kalojmë prapë disa filtra të tjerë, e disa vjeçar. Ideja është duhet të rivendoset neni për përcaktimi profesional të një vendimi të dhënë. Në ose duhet bërë me një ligj të posaçëm, duhet gjetur një formë mënyrë. Ku është kjo praktikë që ju po sugjeroni publikisht? Shiko, të gjitha shtetet e kanë. Po ne pse nuk e kemi? Ajdi, sepse neve bëjmë gjithmonë në reforma në rrugë të pashkelura. Në fjalë, neve bëjmë atë të cilë nuk është shkelur. Tani, mendohet që kemi pasur ndihmën amerikane, nëse ne do kishim marrë si model sistemin amerikan, sistemi amerikan është shumë i suksesshëm. Pse s'morëm atë model? Të kishte një shkallë gjykimi me juri popullore, me juri vullnetar është ishte ajo, që përcaktohet çdo qytetar dhe jep mendimin e vet për një rast të caktuar dhe nuk e lë gjyqtarin të vendosë.
por ajo bëhet edhe me pjesën komunitare, se në fund fundit, për çfarë u ngrit kodi penal? Kodi penal u ngrit me qëllim të reintegronte dhe të edukonte shoqërinë. Por këtë qëllim ka personin, ka ligji. Por jo atë ta çfarëzon dashkimi abstrakt. Burgjet shqiptare sot kush hyn në burgjet shqiptare kur del skizofren. Se nuk kanë standarde. Çfarë standardi mund të kesh ai dhe kohën e ka të kufizuar? Kanë disa forma të cilat e penalizojnë me atë pjesën e për mendimin tim duhet të ketë detyrim të përcaktuar që personi duhet të bëjë një punë ose duhet të mësoj diçka dhe ajo t'i përlogaritet për pjesën integruese, sepse nuk ka si lloj interesi që ti mbash ata në një masa të rrepta sigurie për një gjë të cilën investon shteti. Nuk duan t'ja din fare, vetëm me presin direkt a rres me burg dhe çdo qytetar është i rrezikuar nga moment i moment. Nuk e shikoni se i kanë bërë ligjin policia. Nuk e kundërshton dot një polici, ti thuash, më thuaj ku e kam shkeljen. Ku është shkelja që bëra unë? Pse nuk e kundërshton? Pa hajde të marrun tani, të thot ai, shkojmë atje në kundërshtim urdhri të policisë. Po, më këto nuk shkojnë ai. Jo, janë arbitrare, patjetër që nuk duhet denoncuar. Kemi? Duhen denoncuar. I kemi denoncuar, jo vetëm ne. Po, kush nuk reagojnë, nuk unë nuk kam parë dhe një reagim. Ideja është ose nuk ndërhyn, dhe këta zvendësojnë edhe korrigjojnë njëri tjetrin në pushtet, të dekorojnë e të tjerë të tjerë. Kjo është marrëdhënia ime. Ky rasti i fundit, sepse unë dje në këtë maratonën e kryeqytetit, si gazetar e ndoqa në etapa të ndryshme. Dhe shikoja një lloj nervozizmi ke policia e shtetit në raport me qytetarët. Për shkak të ngjarjes të këtij djalit të ri i cili është viktim tashmë, nuk jeton. Dhe sigurisht është hapur një çështje për ta zbuluar se çfarë ka ndodhur. Me sa duket është e paqartë dhe mund të ketë pasur abuzim të pushtetit, te kalim të ligjit siç po interpretohet. Si avokat, ju si e keni ndjekur këtë çështje? Dhe patjetër që duhet gjejmë formën si të apelojmë politikës që policia të mos jetë arbitrare, duhet jetë shërbëtore, duhet na shërbej, ne i paguajmë rrogën. Shiko, është pjesa për rastin në fjalë të cilët më the për atë djalin e ndjer, ajo është një çështje me sa di unë ka një kaos informacioni që të cilët ne dim, ndoshta këtë kaos nuk e ka organi i akuzës, organi i akuzës ka krijuar infrastrukturën nevojshme për të mbledhur gjithë elementet të cilët të shqyrtojnë të kamel. Pjesa, ja ta sqaroj edhe këtë pjesë, pjesa e ndalimit të këtij djali, fatkeq, ka një neni 110 i ligjit 108 të vitit 2014 të policisë shtetit. Dhe aty e jepe sankcionon qartë kur ndalohet një person për të identifikuar. Këta si duket, janë kapur të pika D, nërma D që thënë mund t'jeti përfshiri, dyshuar e tjera. Mirë për kjo nuk e justifikon polici. E pare punës njërë nga video që kam parë unë e hedhur në internet, më tregon qartë që personi edhe vetë këta, punojësit e policisë, nuk duhet ishin treguar aq pedant për sa i përket rastit që një person i cili ecën 200 metra me vrap ka një situatë ankthi, ka një kërkon të normalizoj organin trupor me marrje oksigjeni etj., ka kryer siç thon dhe atë veprimin tjetër dhe çfarë i ngeli? Ngeli pasi e hedhin në tokë. Në fjalë i turren përsipër dhe nuk i lën kohë shëndetit të tia që të rikuperohe. Dhe, mirë për këto... Ligje përcakton që në rast ti duhet atë që në spital për verifikim. Jo, ka një ligje përcakton shumë qartë. Ka dy gjëra. Ose do të marrin të shoqërojnë vetë, ose do të thrasin ambulancën. Po. Aty. Tani ti duke qënë 4 veta, 5 veta në këtë situatë. Në këtë aksion. Ti kishe mundësi që atë të arruaje, të mbaje, dhe të lajmëroje ose ambulancën, apo të... Ose të qoje dhe vetë në spital. Ideja është këto janë gjëra që do t'i zbardhë jetimi. Mi fjalë, pa patur një version zyrtar, përfundimtar, nuk flasim dot.
ka kaos, ju thash, do të ketë materiale, do hidhen materiale pa fund, do hidhen aludime, tha ky, tha i, këto nuk merren, por versioni zyrtar i agjensisë mbikëqyrjes policore, i cili do të hetoj vërmimtarin, ka qenë e ligjshme, apo e paligjshme, apo te i kalim kompetencash, e të tjera, e të tjera, të punojnësve, të policisë, do të jetë mjekësia ligjore që do të japi shkakun e vërtet se çfarë ka ndodhur me trupin e të ndjerit, e cila ajo do kohën e vet, sepse nuk është vetëm autopsia, aty analizohet dhe kalon në skaner, e cila ajo do doj kohën e vet, mendoj që do doj 20 ditësh, 25 ditë, 30 ditësh. Në bazë të ligjit, avokat, ja, a duhet ndaloheshin këta oficer policisë? Shiko, ka një rast, jemi në momentin e parë. Ajo që unë mora vesh është që tashmë janë thirrur si të pandehur të proceduar dhe punojnë si të policisë. Po. Me fjalë, pasi është parë kjo veprimtaria se si kanë ndodhur, se si kanë ecur gjëra, kanë parë mundësi penalitetit, mos dhënë ndihmës shpejt, te i kalimi kompetencave, ka ca gjëra që ata do t'i preki. Nëse do t'i jenë të përfshirë në jetin. Tani, organi akuzës është ai që do flasi. Sigurisht. Tani, një avokat flet kur ka dosjen për para. Jo çfarë thot media, jo çfarë thot... Drejt. Në fakte dhe jo në opinione. Kur ke letrat për para, ato, por, ajo që unë mendoj dhe e them me bindje, është që familjarët e vetë, që të ndjekin këtë proces, duhet të marrin se zbën një avokat. Që të ndjeki procesin në imtësi dhe të lejtë dhe të dalin të fitojnë të drejten. Faleminderit avokat që ishit në studio në emisionit Pa Filtra, edhe për gjithë interpretimin që bët, më mirë se ju askush nuk mund të njofi sistemin nga brënda, sepse ju punoni gjithë ditën në këto. Edhe me sugjerimin që të fundit që bët për familjen të marrë një avokat që njeft ligjin dhe të pak të fitojnë të drejten një djaliri që nuk jeton më. Me drejt, me të pa drejt, duhet të vendosi gjukata. Faleminderit dhe ju. Kënaqësi. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues. Bashkë do të shihemi pas nesër, ditën e mërkurë në orën 17, sigurisht me dy të ftuar të tjerë. Nga unë Artur Nura, miropafshim.